Mbi 100 familje në lagje me numër 17 të Durrësit janë rikthyer në banesat e tyre, megjithëse pallati është në gjendje të mirueshme që pas tërmetit të 26 nëntori 2019. Kur kanë kaluar më shumë se 4 vite nga fatkeqësia natyrore, në këtë godin nuk ka asnjë gjurmë të nisjes së punimeve. Drejtuesi i Partisë Demokratike në Durrës, Joni Mysketa, ka paralajmëruar pasojat që mund të kenë këto familje që janë rikthyer në pallatin e papanueshëm, po në kushtet kur që nga muaji mars nuk marrin bonusin e qiras. Kjo ka rezultuar si e vetmja zgjidhje, një përballje e përditshme me vdekjen, duke paralajmëruar rrezikun për jetën, Mysketa ka thënë ndër të tjera se kjo është e vërteta e rindërtimit. Por ndodhemi pak metra larg qendrës Durrësit, kur pamjet e objektit pas nesh duken qartë janë si ato të një vendi të sapo bombarduar. Gjendja e tij vazhdon të jetë ende sot pas 5 viteve të tërmetit të nëntorit të 2019-s. Ngërçi i procesit të ndërtimit, të rindërtimit, më saktë, është si kapslëku që ka vite që e ka zënë qeverinë në pushtet. Edhe pse i pabanueshëm, këtu banojnë familje, siç duket qartë edhe nga tesha që kanë ndërtuar nëpër balkone. Por tragjedia këtu nuk ndodh vetëm në brendësitë të tij, por mund të ndodhë jashtë me të shkëputjen e ndonjë pjese të pallatit që rrezikon jetën e kalimtarëve. Sigurisht do merren masa për të, po më pas çdo bëhet, askush nuk do mbajë përgjegjësi dhe vazhdon në njëta retorik si për herë. Në momentin e pastërmetit, banorët, pasi kanë plotësuar dokumentacionin për katës në zyrat e qeverisë, ato automatikisht kanë nënshkruar një kontratë me qeverinë, në lidhje që duhet të lënë banesat e tyre, pasi në kushtet e pabanueshmërisë, duhet të financoheshin përmes bonusit të qiras. Në të njëjtin kohë, në rolin e antarit të Këshillit Bashkiak Durrës, ai ka treguar se ka kërkuar në vijimsi interpelancë me kryebashkiaken për procesin e ndërtimit, kërkesë që është refuzuar. Në këto kushte, ka thënë Mysketa, do t'i drejtohemi organeve ligjzbatuese si SPAK. Ne kemi kërkuar, do kërkojmë dhe interpelancë drejt për drejt me kryetaren e bashkisë. Bashkia na ka përcjellur me preteksin që nuk është një e drejtë e bashkisë, ajo bën vetëm menaxhimin e situatës. Ndërkohë, me nismin që kemi marrë, do i drejtohemi dhe organeve kompetente të drejtësisë së re, si SPAK dhe GKK, të kërkojmë llogaridhënien dhe të hetohen masat e shpërdorimit në lidhje me këtë proces, i cili, siç e thashë më parë, trumbetohet si një histori suksesi, por në të vërtetë kemi mbi 2500 familje që nuk marrin bonus e qiras dhe kemi shumë familje të lëna mes rrugës dhe detyrohen të kthehen në banesat e tyre gërmad duke përbërë rrezik për jetën. 2500 familje në Durrës nuk marrin bonusin e qiras që nga muaj maj i vitit të kaluar, ndërsa riparimi i dëmeve të tërmetit duket se do të vazhdojë deri në vitin 2026.